Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ushtari rus habit mbar botën kur shet tankun e tij me çmim të lirë në Ukrainë. Nuk ka ndodhur kur më parë ku një ushtar të shes tankun e tij. Për herë të parë ka ndodhur në Ukrainë ku ushtari rus ka shitur tankun e tij. Ai e ka shitur me çmimin 10.000 dollarë dhe quhej Misha. Ai kontaktoi me zyrtarët dhe u ofroi atyre të ushiste tankun. Viktor Andrusiv, një pjesëtar i forcave të armatosura të Ukrainës, theksoi se oferta Mishës ju përcoll Ministrisë së Mbrojtjes dhe u bë një takim me ushtarin rus. Sipas Daily Sabah, takimi u bë dhe rusi dorëzoi tankun e tij për 10.000 dollarë. Siç na tha, mbeti vetëm me tankun teksa u larguan shokët. Ai na tha se nuk shite asnjë arsye për të luftuar. Misha nuk mund të kthehej në shtëpi sepse do të vritej. Ai mori 10.000 dollarë dhe të drejtën për të aplikuar për shtetësi. Ai po mbahet në kushte të favorshme, tha Andrusiv në Facebook. Yuri Gusev, CEO i kompanisë shtetërore të pajisjeve ushtarake, theksoi se 1 milion dollarë do t'i paguhen çdo rusi që do të dorëzonte një avion luftarak dhe 500.000 dollarë për një helikopter. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.